Si është të shumë në komitet? Po, në çfarë është? Tash. Ta faleminderit shumë. Faleminderit. Përshëndetje dhe për gjithë, pa në shqytimit të lësar, çështje penale sipas aktakuzës prokurorisë speciale të Republikës Kosovës, ndaj panderëve Rozet Hajdari, Irfan Lipovica, Hafiz Gara, për shkak veprës penale, bashkëkryer keqvepërimi pozitës apo autoritetit zyrtar, nga një 4 par 1 lion par 2 lion par 1 dhe trotën e kodit penal, si dhe Ridvan marrini për shkak veprës penale ndihmë në kryerjen e veprës penale keqvepërimi pozitës apo autoritetit zyrtar, nga një 4 par 2 lion par 1 dhe trotën e KPRK-s, Panderi Hafiz Gara për shkak veprës penale zbulimi fshësi zyrtare nga një 426 par 1 të KPRK-s dhe Panderi Rozet Hajdari, Irfan Lipovica dhe Hafiz Gara edhe për veprën penale bashkëkryer zbulimi fshësi zyrtare nga një 426 par 1 lidhur me një trotën e KPRK-s. Të konstatojmë prezencën e palëve, prezanton prokurori i special Aldet Gashi, e akuzuara Rozet Hajdari, në mbrojtjen e tij sipas autorizimit të avokatit Florent Kletifaj, i akuzuar Irfan Lipovica, në mbrojtjen e tij avokatin Fejin Alej, në autorizim, i akuzuar Hafiz Gara, në mbrojtjen e tij sipas autorizimit të avokatit Nazim Mehmeti, i akuzuar Ridvan Marrini, në mbrojtjen e tij avokatin Mahmut Alimi sipas autorizimit. Unë jam gjyqtari Avni Syla, kryetari të grupit gjykues, që të gjykoj këtë çështje penale, bashkëpunëtorja profesionale Filloreta Sallaku. A keni vërejtjen për bërë gjykatës? Mirë, atëherë konstatojmë se ka kushte për mbajtjen e shqyrtimit fillestar. Immuniti është i hapur të në shko Filloret që aty vazhdo, prejs. Mirë po me qenë se gjykata ka pranuar aktakuzën e shkresat e lëndës disa të tyre, të cilat janë të redaktuara nga prokurori special, pasi që ka vlerësuar se në ato pjesë organ sekret shtetëror pashtu në aktakuz kemi të propozuar edhe dëshmitar anonim andaj për këtë qëllim gjykata paraprakisht merr mendimin e parë në procedurë që të deklarohen lidhur me atë se seanca e shqyrtimit gjyqësor të jetë e hapur për publikun apo të mbyllura për publikun. Do prokurori I shtetit të specialit se në të deklarohet por në prokuror nëse kemi qëndrën Përndetje në mori në gjyqtar
Sa përket çështjes të cilën e ngritet ju, ne mendojmë se Sa përket çështjes? po të cilën e ngritet të ty. janë konsideruar si çështje sekrete nga ana e prokurorisë, e të cilat janë paraqitur në akt akuz. Besoj që mund të cilat janë paraqitur në akt akuz. Besoj se mund të koordinohemi që ta bëjmë një ndarje të tillë, në thotë se ku duhet të jetë seanca të hapura dhe të mbyllura. Se mas radhës, a doni mbrojtësit se cilin më deklaru, apo keni një qëndrim përbashkët? Atëherë po shkojmë me radhë, ftohet mbrojtësi I teatrit Zgjedhës Rozeta Ajdaja, avukati Florent Levifaj, që të deklarohet. Në post që Veç pak avukat. Post që nuk jam pajtu as me hetimin dhe as me akuzën e kësaj prokurorie, nuk po pajton as me qëndrimin e prokurorit special, sa i përket kërkesës së gjykatës për mbartjen e shqyrtimit gjyqësor të hapura të mbyllur, për shkak se siç e dëgjuat edhe vetë, veç pak, sa i përket kërkesës së gjykatës, për të deklaruar rreth gjykimit sa duhet të jetë I hapur apo I mbyllur për publikun, siç e dëgjuat edhe vetë, ku kemi të bëjmë në shumë raste me sekret shtetëror, e për cilin asnjë nga ne avokatët, asnjë nga bashkëpunëtorët e prokurorit, asnjë nga policët e PUS të angazhuar nga ana e prokurorit, nuk kanë pas drejt dhe nuk kanë drejt as sot të kanë qasin ato dokumente. Besoj, po som shumë I sigur duke të përfshirë ty, që të takë të gjykatës dhe prokurorin e special. Qasin e ato dokumente, prej që ato besoj, duke përfshirë edhe kretarin e PUS dhe prokurorin special. Për çka kolegu Fejmalaj ka marrë një përgjigje nga institucioni relevant për këtë çështje, amiku të cilit ka marrë një përgjigje nga institucioni relevant për këtë çështje, amik, relevant si çështë amik, të cilët kanë teksuar se ne, si mbrojtës, po dhe persona tjerë, të cilët nuk kanë certifikat të sigurisë,
për të pasur qasje në informacion të klasifikuara si sekret, nuk kemi as të drejt, as të shohim, as të prekim ato dokumente. E të njëjtën mund ta bëjmë vetëm nëse ato dokumente janë të deklasifikuar. Mund ta bëjmë vetëm nëse ato dokumente janë të Të deklasifikuar. Po e kuptoj të deklasifikuar. qëndrimin e prokurorisë për t'i vënë mjegull kësaj çështje nëse s'ka ndodhur kur gjë. Është për mbledhje këtu. Por këto dokumente që quhen sekrete kanë kaluar në duart e së paku 20 personave të cilët nuk kanë pas certifikat të sigurisë në nivelin sekret. Dhe prandaj dojnë që në seancat e publike që të përgojë se s'ka ndodhur gjë. Për atë arsye, Certifikat sigurie, prandaj në këtë po dëgjoj se nuk ka bërë asgjë. do të vazhdohet gjykimi në Ndaj me këtë e pendojmë se nuk ka ndodhur asgjë. Edhe në fund të dhe dhe se me këtë poshtë që kanë pas media ndodhë shumicën e dokumentacionit, zyrtarët e gjykatës, si që zyrtarët e kanë prokurorisë, pasur edhe media shumicën e dokumentacionit në tonë, me shumë zyrtarë tjerë, më të se përmëtush, dhe shumë zyrtarë tjerë, po tentohet që ka hitën edhe neve, e të bëhemi pjesë e një procesi paligjshëm, zyrtarë tjerë, po tentojnë edhe njerë, të na hitën edhe neve, të na hitën edhe neve, të bëhemi pjesë e një procesi paligjshëm, të bëhemi pjesë të një procesi të paligjshëm, i cili ndërthen vetë edhe pasoja të ndjekjes penale. ishte pa seancës. Dhe për atë arsye, Për atë arsye, konsideroj se pa deklasifikimin e këtyre dokumenteve, asnjë seancë nuk mund të mbahet për publike. seancë, a e hapur, a e mbyllur. Asnjë seancë nuk mund të mbahet publike, e hapur. Pa deklasifikuar këto dokumente. Edhe propozon Edhe propozoj që të mbyllet seanca, edhe të deklarojmë në këtyre çështjeve nuk mund të në mbahet. Nuk mund të mbahet Në seancë. për publikun dhe propozoj që e njëjta të mbyllet për publikun. Në brojtësi tjerë, a përkrahni apo keni në shtu diçka më shumë? Okej. Shka përveç në mbrojtësi të akuzurit i Fandi Përvica, avukati Kërmalaj, deklarant, Faleminderit, kryetar. Të nderuar. Siç edhe gjykatën e kemi informuar më herët, parashtresa e fundit është e datës 12 parit 2026 pra atje. Po ashtu edhe prokuroria speciale është e informuar. veç më nga dole, ty nga se s'polari në shku. Parashtresa në datës 12/0/2026, e po ashtu me të njëjtën kemi informuar edhe prokurin, Lidhur me propozimin për mbajtjen e kësaj seance. propozimin, lidhur me propozimin për mbajtjen e kësaj seance, Konkretisht, prokuroria nga data 31/07/2025
dhe data 21/8/2025 është e njoftuar lidhur me procedura të cilat ligji i parashet para se të ketë ose të kemi qasje në dokumentet e klasifikuar. Minimizimi apo redaktimi nuk e ndryshon statusin juridik të dokumentit të klasifikuar. Avokat, rreth propozimit për publicitet. Ki mundësi mu deklarua për çështje tjera? Andaj, se kjo listë, dhe më tonë tani për marë, nuk e ndryshon statutin juridik të klasifikimit, të dokumentit të klasifikimit. E tërë dosja është e klasifikuar. Nuk kemi të bëjmë me fjallë apo fjali. Ne si jurist duhet të kemi kujdes kur veç kemi informata të pranuara zyrtarisht nga Agencioni për Mbrojtjen e Informacionit, për të cilën ligji për mbrojtjen e informacionit të klasifikuar, ligji numër 0-175, Neni 2, i këtij ligji sqaron se ky ligj zbatohet nga të gjitha institucionet publike që ushtrojnë kompetenca ekzekutive, legislative, prese gjyqësore, për personat fizik dhe juridik. Andaj, duke pas parasysh këtë ligj, i cili është në fuqi, dhe deri në sot nuk ka kolizion me asnjë ligj tjetër, gjykatës i propozoi Këtë ligj, i cili ligj nuk është në kolizion me asnjë ligj asnjë ligj tjetër. aktual në jurisdiksionin e shtetit të Kosovës dhe është i statushëm. Andaj duke pas parasysh pasojat të cilat mund të lindin në të ardhmen, gjykatës i propozoi që ta obligoj prokurorin speciale, me qenë që është organi i akuzës, që të inicioj procedurën. Po, avokat, pyetja e gjykatës është lidhur me publicitetin e seancës. Që kjo është bashkëga. Të i propozoj prokurisë inicimin për deklasifikim të dosjes së rezervave shtetërore e më pas të vendos se a do të mbahen të hapura apo të mbyllura seanca. Faleminderit shumë për këtë. Faleminderit. Ftohet mbrojtësi të pandehurit Hafiz Gara, avokati Nazim Emeti, Përshëndetje të gjithëve. Siç e dini edhe ju mbrojtësi, siç e dini edhe publiku, siç e dini edhe publiku, ne si po mbrojtësi e kemi pranuar akuzën
të reduktuar në disa pjesë nga ana e Prokurisë së Shtetit. Unë e faqen 98 të akt akuzës nga ana e Prokurisë së Shtetit e përshkruan çështjen e dilemës sa i përket a kemi të bëjmë informacion sekret apo nuk kemi të bëjmë informacion sekret. Që do të thotë e përshkruan në akt akuzë Vish më nga dole informacion sekret apo jo? jo sekret, që do të thotë e përshkruan që nuk kemi të bëjmë një dokument sekret. Që do të thotë se E përshkruan përshkruan që nuk kemi të bëjmë dokument sekret pasi që është bërë në mënyrë kontërlishme nga ana e klasifikuesit dhe nuk i pleson në mënyrë të kundërlishme lishme nga ana e klasifikuesit i cili nuk i pleson kriteret e klasifikuesit, i cili nuk i plotson kriteret në bazë të ligjit numër 08 hyper L viz 175 në bazë të ligjit. për mbrojtjen e informacionit të klasifikuar. Për mbrojtje të informacionit Të klasifikuar, presje në një shtat, ndalimi klasifikimit të informacionit në mënyrë të kontërlishme. informacionet në mënyrë të kundërlishme Nga paragrafi 1.1 dhe 1.2, i cili e përshkruan se a kjo 1.1 po 1.1, 1.2, 1.3, shkurtimisht, i cili e përshkruan se në paragrafin 1.1 nuk mund të fshehet apo të shkelet ligji për keqpërdorim të autoritetit apo abuzime të detyrës zyrtare. ligji Abuzime të detyrës zyrtare. a kjo në përdorim nga autoriteti? Po, po, Në përdorim nga autoriteti. po. Prandaj, prokuria e përshkruan se nuk i pleson kushtet për të qenë në listën e informacionit bazuar në 10 kushtet për administrimin e informacionit të klasifikuar. Kushtet për të qenë dokument i klasifikuar konform në 10 kushtet për administrimin të informacionit të klasifikuar. Pik. Krerë. Në këtë çështje, në dritën e zbulimit të çështjes të kësaj procedure penale, na lind një dilemë prapa një kufizimi në si palë mbrojtëse, prapa kufizimit në si palë mbrojtëse, për çka jemi thirrur edhe këtu për fasimin e të drejtave të palëve tona, këto të cilët janë të akuzuar. Konkretisht, pala ime i cili edhe një muaj ka lënë penzion, një njeri i cili ja ka kushtuar tërë karrierën Avkat, institucionit vetë ndelimin sekretar piteve. dola, i cili ja ka kushtuar tërë karrierën institucioneve publike të shtetit, po, të shtetit. Prandaj shkurja e tina në penzion është e padenjë, Avkat. e përfundova, është e padenjë. Nuk pyeta për Po, çështjen e pensionimit.
Po. Për publicitetin e sansës. Lut na Pik, fokusom, Po, pranoj. Pik, andaj. Pasi që jem para një dileme për të mbajtur sansa e hapur apo e mbyllur, për publikun që është interes i madh për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, unë si avokat mbrojtës për ligjshmërinë e dokumentit, i cili konsiderohet sekret, kërkoj nga gjykata dhe i propozoj gjykatës si çështje kryesore të merr një mendim dhe të bëni vlerësim a ka qenë e ligjshme apo s'ka qenë e ligjshme dokumenti sekret. Një vendim apo një mendim, a ka qenë i ligjshëm, a s'ka qenë i ligjshëm ky informacion sekret, për të na mësuar dhe për të hapur porta ne që të hyjmë në çështje dhe të bëjmë administrimin e kësaj procedure. Është interesi publikut, propozimi konkret. Po, është interesi publikut që kjo çështje të dihet, a është çështje sekreta, a nuk është çështje sekrete, nga ana e gjykatës, i cili do t'i heq dilemat. Është me interes për publikun që të dihet ti e për më shku në seancë të hapur, sa për Po, absolutisht, po. Vesh deklaron pa konkret. Në lidhje për çështje të hapur. Është me interes për publikun që të dihet se edhe një herë, më shumë. Të bëhet publike çështja dhe të dihet a ka qenë çështja e plotësuar me kritere sekret apo sekret që të shkojmë në seancë të hapur. Për shkak se është interes i palëve tona, sepse nuk mund mbrohet dhe nuk mund fshehet asgjë prapa një dokumenti i cili listohet këtë rast. Faleminderit. Këto është mbrojtës si të akuzurit Rezvan Muharremi, avokati në notarini që të deklarohet. Faleminderit të nderuar sekretar. Në parim e akceptoj për ka qështje përkare për gjitha pretendimet e paraqitura nga avokatët mbrojtës të për qështje, parapolicit e mi. Gjitha pretendimet e mbrojtësve. Dua të shtoj edhe këte. Kjo procedura filluar më tepër se 2 vjet më herët. Kjo procedurë, veç nëse unë është pak ma me zot kjo. Unë e po në dëgjej, po pak ma largë. Kjo procedurë e zhvilluar tani më tepër se 2 vjet. E zhvilluar më tepër se 2 vjet. Synime së cilës e kam përcjell ngjarje të shumta dhe komente të jashtëzakonshme, por pse jo edhe propaganda të pavenda, duke u nisur fillimisht nga paraqitja e denoncimit 3 ditë para arrestimit të klientit tim, nga një portal i cili ka paralajmëruar se vendi do të transmetojë nga një skandal. Denoncimi 3 ditë para arrestimit. Po, 2 ditë ose 3 para arrestimit, një portal i Kosovës është prezentuar se do të vend një skandal i cili do të përndisë skenën e Kosovës. Dhe me njëherë pas ti ka rezultuar po ashtu denoncimi i njërit nga deputet kuranin e Kosovës, I njërit nga deputetet e kuranit, i cili ka paralajmëruar një incizim ose video incizim të ndodhur në ministri për të cilin jemi këtu. ka paralajmëruar një Pra, është përjashtuar besimi në organin e ndjekjes, prokurorin dhe në polici.
Rjedhat të cilat kanë ndodhur më vonë, e deri në ditën e sotme, konsideroj Rrjedhat të cilat kanë ndodhur deri në ditën e sotme, se nuk mund të flasim për dokumentet të klasifikuara, për shkak se tani ka kaluar një stad më lart të konfidencialitetit dhe ka hyrë në fushën e shërsisë publike, për të cilën është e njoftuar i gjithë opinioni i Republikës Kosovës edhe në gjërë. I nderuar zoti kryetari. është njoftuar i gjithë opinioni. I nderuar zoti kryetari. Ne, si avokat mbrojtës, jeni edhe ju në teori, se nuk kemi pranuar që t'i marrim shkresët e lëndës nga prokuroria përkundër faktit se jemi ftuar. Dhe kërkesa e shqetësimit është i njëjtë me atë që u paraqit nga parafojësit e mi, Edhe përkundër që ne jemi ftuar, për arsye që u cekën për shkak të ekzistimit të kolegët e mi, rreziku shumë të bazuar se edhe ne mund të përfundojmë në cilësitë e personave të dyshuar përkatësisht kryes të veprave penale të vendit të fshirë zyrtare. Këtu shtrohet pyetja, a është përmbushur standardi i kërkuar nga prokuroria që të konsiderohet se na e dorëzuar shkresë të lëndës, i kemi në disponim. Avokat, është një fazë brema vonë që pyetet për përmbushje. Lidhur me publicitetin e seancës, cili është propozimi jot konkret. Sa i përket çështjes së publicitetit. Shkon veç pikë. Sinqerisht ju drejtohem juve zoti kryetar, Sa i përket, dhe nuk duhet të deklarojmë u alon në autoritetin e juaj ligjor si sa kryetari i përket çështjes së publicitetit, Faleminderit. unë nuk do të deklaron, por do t'ja uloj juve si kryetari të ligjitës që të vendosni. Kryetari të ligjitës, pas marrjes së mendimet dhe propozimet të parë në procedurë, prokurorit special dhe mbrojtësve të akuzuarve, me akt vendim, aprovohet propozimi i mbrojtësit avokatit Ferent Latifaj dhe mbrojtësit Fejm Alaj, lidhur me mbylljen e seancës për publikun, ashtu që krejtë gjykata konformimi 289 paragrafi 1 nën par 1.1 dhe 1.4 si dhe 1.3 si dhe paragrafi 3 nën par 3.1 të kodit të procedurës penale e mbyll seancën e shqyrtimit gjyqësor të publikun në këtë çështje penale
pasi që konsideron se janë përmbush kushtet ligjore nga dispozita e lakceku, ne kemi të bëjmë në rastin konkret me rritjen e konfidencialitetit dhe informacionit që do të rrezikohet nga publiku, presi dhe mbrojtjet e dëshmitarit në këtë çështje penale. Përmagjënësisht gjykata lidhur me këtë çështje do të merret vendim të veçantë edhe atë vendim të veçantë po ashtu gjykata konform ligjit 200 paragrafi 1 i kodit penal të Republikës së Kosovës ju tërheq vërejtjen gjithë personave që do të jenë të pranishëm në shëtim gjyqësor, që nëse gjatë gjykimit zbulojnë ndonjë informacion konfidencial e për të cilën janë vënë me djeni e të njëjtin e plasojnë në publik, do të jenë përgjegjës konform kësaj dispozite ligjore. Ato urdhërohen gjithë përfaqësuesit e media që janë prezent, për persona tjerë që nuk janë palë në procedurë që ta lirojnë sallën e gjykimit. Për çdo informat është kjo për media që ju intereson lidhur me këtë çështje, mund t'i drejtoni zyrës për informim kësaj gjykate. Për gjithë rrjedhën çka do që